Teuta në basketbol për meshkuj, mundi me rezultatin e thell, 101-68 Vllaznin, për llogaritë e javës së 15 të Superligës. Djemtë e detit kanë dhuruar spektakël duke u rikthyer fuqishëm tek fitoret. Në ndeshjen e mbrëmshme në Ramazan Njala, protagonist ishte Markus Peterson, autor i plot 24 pikve. Mirë është paraqitur dhe kapiteni Kristi Gorea, i cili në ndeshje ka realizuar 19 pik dhe 9 rebound. Pas kësaj ndeshje, ku djemtë e detit rikthehen me fitore, ka folur trajneri Melzin Lazimi, i cili pati pakënaqësi për ekipin vetëm në periodën e parë, por përgëzoi djemt për arritjen e këtij rezultati. Sa i takon garës për titullin, Nazimi shprehet optimist dhe thotë se djemt tashmë po rikthehen fuqishëm tek stërvitja duke mos humbur kohë. Pjesërisht i kënaqur, besoj se dy periudhat e dyta ekipi luajti në ritmin e vet, por dy periudhat e para besoj se e neglizhuan pak lojën. Edhe është gjë që njihet në sport, duke qenë se luajmë ndaj vendit fundit, në renditje një skuadër pa ambicie dhe pa objektiva, kështu që për një periudhë të mirë lojë, besoj 14-15 minuta, na futin atë ritmin e vet, po megjithatë pasaj ne e ngrejtëm lojën, arritëm ke loja jonë edhe u bë diferenca e dukshme pasaj në cilësi. Grupi është më i plot, kemi më shumë cilësi në stërvitje, besoj se këtë javë jemi stërvitur gojja mirë, megjithatë duhet i marrim ndeshje pas ndeshje, të shohim se si do të integrojmë lojtarët e ri në grup edhe pasaj ndeshje pas ndeshje do të shohim se si do të përgatitemi për play-offin. Skuadra ka dhënë maksimumin në të dy ndeshjet. Shpirti luftarak ka qenë aty, megjithatë kemi janë ndeshje që ndahen nga detajet, nuk kemi qenë sakt në detaje, sidomos ndeshja ndaj Beslidhjes, besoj se kemi qenë shumë në përqindje të ulta me gjujtjet, ishte një ditë jonë çdo lloj aspekti, megjithatë ndeshje të tilla, ditë të tilla do të ketë gjithmonë. Ajo që mbetet është shpirti luftarak që ka qenë këto dy ndeshje, kështu që nuk shoh se është ndonjë kauzë ose ndonjë problematikë e madhe. Këto dy humbje, ekipi vazhdon të punoj, ka të njëjtën frym grupi, kështu që besoj se do të përgatitemi më mirë për detajet ndeshjet e ardhshme dhe do të jemi gati të luftojmë për titullin kampion. Patjetër, është ndeshje e rëndësishme në transfer, kështu që do të përgatitemi në mënyrën më të mirë të mundshme. Kemi vetëm 2 ditë kohë për të përgatitur, kështu që nga nesër fillojmë përgatitjet për kampionin. Djemtë e detit, krenaria e qytetit, përfaqësuesit e qytetarisë Tursake treguan edhe një herë mbrëmjen e djeshme se janë ekipi i fitoreve.